Lajmet e orës edhe 15 në qysh të pejes pak pahin zahaq. Lajmet nga vendi, rajoni, balkoni, terasa dhe kulmi i shtëpis. Ne si televizion tani kemi hapur dhe dy kanalet e reja, kanalizimin e ujrave të zeza dhe kanalin e YouTube-s. Po ashtu televizionin ton ban edhe në valte gjata, Elvana gjata me komte gata se të prejtë si shpata e të ban Mishe Lakna FM Stero. Po ashtu televizionin jon ban edhe me baskin veç me dit dikush për mjashtin. Televizioni i ka zyret e rumullak, ta ne gjithmi të rethi madhë, të rethi vogël dhe të shumë rumullak dhe rumulleqët e tjerë 4 orë në Prishtinë. Atëherë me ju sante unë Rakateli i Somës. Vazhdojmë me një lajmë shumë të rëndësishëm. In memoriam, lajmërojmë shokët, miqët, familjarët dhe biznesmenët se pas një takse të shkurtur kanë vdekur mallrat serbe. Kurse varrimi të ndjerave bëhet në deponinë e Harilaçit, kurse funerali të ndjerave niset nga marketet në ora 16, kurse për Krishnosh do të jetë plazma keksi. Vazhdoj me një lajmë që ka të bëj me bashkimin e vizës dhe zizës. Qytetarëve të Kosovës edhe njëherë i humbi shpresa. I humbi shpresa për viza. Me të ardhën e Prishtinë përfaqësues i Bashkimit Evropian për vizat Janus Han, aty kur qysh për viza nuk pi han. Me të ardhën e Prishtinë Han tha se vizat janë gatu, janë të hollu dhe pritet më pjek dhe vitit 2020. Atëherë kur dalin ne ju presim. Kurse për vitin 2019 tha, leses kemi mjau jo vizat, po kena mjau morë edhe pasaportat për mishit për heker. Kurse Han në Prishtin tha qartë se vizat do të heken vetëm atëherë kur gratë në Kosovë të heken nga fjaluar të fjalet nam qyshjeti, nam qyshjeti, nam qyshjeti, nam qyshjeti e tjera. Shikus të ndëruar vazhdoj me lajmet, pas seancës e jashtëzakonshme, Parlamenti i Kosovës me 2/3 ka marrë vendim që 30% e burrave në Kosovë me konë gra. Vendimi hinë e fuqi me njëherë si t'i lojnë e në të darkes. Vazhdoj me lajmet. Lista sërbska nuk dalin nga kuvendi i Kosovës pa u hek taksa dhe pa u nal trafiku urban. Pra, lista sërbska i ka shtrikon të samrin jargoni. Për të diskutuar rreth 100% dhe taksës tëftuar kemi përfaqësuesin e listës sërbske në Kosovë, tëftuar e kemi edhe Zoran Budalovic, e ftojmë në televizionin tonë. Dobërdan, Zorane. Dobërdan, Slavo. Ku thiri? Thira ti, po thira hutin, pse po përgjigjesh më hangsh 100%. Një 100% a keni fut, e lepel pala, e lepel mas. Pala, Zoran, qito a keni lip mati. Menum se po mush një men, Zoran, me 30%. Nuk dash më mush men, t'ja futum 100%. Po, kako danena, më mush men, më s'kemi shka, dapteli kines për mush. Zoran, ju si përfaqësu si listës sërbës, si e priti lista sërbës a 100%, a mund të atërgoni qytetarëve? Ha, Zoran? Ha, dhomja? 100% se këna blit hiq, në të lusë pa e blit hiq, në vetë. Zoran, nësë qytetarët Kosovës, tash e tutje nuk pi konsumujnë produktet e uja. Tash i kemi vetëm vendore, prodhim vendore. Pa qysh bes pi konsumoni pa? Di besat mirë janë plazma, keksat, janë të mira, të qysh me e kini hangët gjithë. Të lutna, mi malë se janë tamla, janë bukla, o, sa të mira. Zoran, na nuk pehojna plazma keksin, po tash kena me hangër plazma seksin. Po, mëllim të shqiptara. Po, Zoran, asë mëllat s'kena mja umor t'jujat. Kena vendos me takse 100%, Zoran, nuk rykja pun. Po, e dibe që këni vendos, po nga këni tho ka qepin, bre nga këni tho.
Ke e keni lip o zora, ne keni lip qores, ke pas ma javnu takset. Molim te, bëj fillje publike kry ministër hit na bë takset se e o, milion. Kur s'kena mu ta he, kur vi s'kena mu ta shtu edhe pa shumë, bu, nuk ki nevoj me lut. Po t'lut na bre molim bre hit që ble t'lut na ble. Zoran, a keni atë kongën lute, lute në na bie në re dhe si vjet. A keni? Jeste. Vija nuk nejti, shkoj Zoran. Shkoja. E pat kaput, u kry. Po t'lut na shkoj. Po t'lutna, o, plo... Qysh, aha, qysh, Zoran, qysh, ma posht, Zoran, ma posht, jo ma nal. Jo, se hekim. Po t'lutna. O, jo, Zoran, jo. Zoran, them televizor në studi, Zoran, po shkan Zoran. Po t'lutna. Ku për krytan o Zoran. Shikus të ndëruar, a shkojmë edhe me 200%? Shkojmë. Vazhdojmë me motin. Moti sot, nesër dhe parashikimi për shtunën dhe reprizat e dielën e ora 9. Si pas Institutit Kadri Veselo Logjik i Kosovës, motin e Kosovë do të mboj qysh e ka shkruaj nalt edhe qysh ta lexon ky poshtë. Pra moti do të jetë me temperaturat e lartëra, të cilat ditën për ditë do të sjellin zbritje të çmimeve, me pas temperaturat do të normalizohen dhe do të sjellin ngrica lokale, të shoqëruar me nënshkrime fallca teletekes, me mjegull mimozo Kosaro logjike dhe me vrarësira Iliro Dedo logjike të Kosovës. Moti i ftoft do të vjen nga Brukseli i shoqëruar me të rreshura viza me shpejtësi që vizat heken hamam për sekond. Kurse Neveri do të fry era 4 dorë heqje për sekund. Kurse meteorologët nga Ministria Jashtme bënë të ditur se Alma Loma aja u shkarkua për shkak të rreshtjeve të dendura. Ndërsa aja tha, se dipsi jam shkarkuar, sepse ende ka mjegull dhe s'po shoh rreth shkarkimit tim. Shikues të nderuar, kaq kishëm personte dhe mirëmbeçi. Televizionin ton mund ta ndiqni edhe në internet, në www.taktaktak, kushonder, babadimri, me fener, ojti gru, a ke gatu, me kop shkomin, ta thejdhomin, me kop sakicen, ta prej.com. Mirë mbeqi dhe shimi, javën e arshme, natën e mirë.